Hapja e kësaj qendre strehimi për klandestinët e huaj që kapen nëpër pjeket e tyre për të kaluar në Perëndim, fillimisht u prit me skepticizëm. Megjithatë, banorët tashmë janë mësuar me prezencën e emigrantëve, të cilët janë banorët më të rinj në lagje. Për mua janë njerëz shumë të mirë, të urtë, pim kafe poshtë, nuk bëjnë trazira, janë punë të vetë, mbahet vetë. Dalin e shkojnë nëpër dyqane. Azil kërkuesit janë përshtatur më së miri me komunitetin e Babru. Ata i sheh kudo teksa konsumojnë një kafe në lagje apo të blejnë në marketet aty pranë. Megjithatë, siç e pranon edhe vetë, Shqipëria për ta mbetet një vend tranzit. Pas ndalimit nga policia shqiptare, kryesisht në kufirin grek, azil kërkuesit strehohen përkohësisht në Babru. Kamp Albania good Albania. Më pëlqen këtu sepse shqiptarët janë musliman. Edhe ushqimi është i mirë, ndërsa në Greqi ishim keq. Tani dua të iki në Francë se aty është më mirë. Greece no. Alhamdulillah, okay. Where are you from? Jam nga Afganistani. Dua të iki në Austri sepse aty kam familjen, edhe pse Shqipëria më pëlqen. Është mirë këtu. Tentativa e tyre drejt Perëndimit nuk mbyllet me kapjen nga policia shqiptare. Qendra e strehimit në Babru më shumë është një stacion nga ku ata vazhdojnë aventurën e tyre pasi janë bërë pjesë e statistikave të policisë për kapjen e klandestinëve. Kan hikin dheni rrafin e bën gjënap pak. Sa kalojnë Malxhi, se ishe marrë vesh njëoni me djalin tim, kalojmë anë në rrafin shumë ato Malxhi, tha, kurse Shqipëria shumë mirë tha. Vendasi tregojnë se sapo bie muzgu, emigrantët i shetë vrapojnë pas autobusëve që udhëtojnë drejt veriut, duke tentuar largimin nga Shqipëria përmes Malit të Zi. Rruga ballkanike e refugjatëve kalon edhe përmes Babrus.